Mandaten och stadsambadiet stator du med nyhetsdetrareth oras tite pesadiet minutan och stationen polisor në Suharik është paracitur një person i cili ka deklaruar se në rugën Brigada 123 në qytetin e Suharikës derisa ka qenë duke i kryer disa punime prapa një ndërtese në tokë të mbuluar me një gjaket ka vëritur një arm. Njësitet policore kanë dalur në vend të ngjarjes ku kanë konfiskuar një arm të llojit AK-47, një karikator dhe 30 të fishek të kalibrit 7.62 mm. Rasti vazhdon të hetohet nga ana e hetuesve policor të stacionit policor në Suharik. Njofton zëdhënësi i policisë rajonale Vesel Gashi.